Për punëtorët e këtyre vendeve do të hapen me qëllim për të njohur Kosovën. Dhe për të folur për zhvillimin e konferencës së ambasadorëve dhe për shumë tema tjera ndërkombëtare, kam kënaqësinë të kem profesorin e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Mentor Beqa. Mentor, kënaqësi të kem në studio. Faleminderit për ftesën. Si të duk fjala Ramës në këtë konferencë dhe çfarë rëndësie ka në marrëdhënie ndërkombëtare një konferencë e tillë? Natyrisht që konferenca e ambasadorëve në radhë parë është një tryes pune. Pra është një konferencë që mbledh përfaqësues tan diplomatik për të shqyrtuar strategjitë, teknikat e reja diplomatike dhe çfarë objektivash normalisht ka Ministria e Jashtme dhe Qeveria Shqiptare dhe mënyra se si duhet të implementohen këto strategji dhe si duhen realizuar këto objektiva. Por kjo konferencë në këtë vit ka patur një dimension tjetër, është ndryshuar më shumë në një konferencë të natyrës së diplomacisë publike, ku për hirë së vërtetës kemi parë më shumë të pranishëm personazhe të cilët nuk kanë lidhje të drejtë për drejtë me diplomacinë, por që përfaqësojnë, le të themi, në kapacitete të ndryshme, interesa të ndryshëm që janë shpërfaqur gjatë punimeve të kësaj konference. Fillimi Ramës, si duk? Natyrisht që është një fjalim që përcakton objektivat madhor të politikës së jashtme të Shqipërisë, të cilat pastaj do duhet të implementohen edhe nga diplomacia shqiptare. Dhe objektivi parsor mbetet integrimi në Bashkimin Evropian. 2030. Natyrisht që a është e arritshme mendor 2030? Ka një vullnet, me sa duket edhe nga aktor brenda Bashkimit Evropian, për ta bërë Malin e Zi dhe Shqipërinë vendin e 28 dhe 29 të Bashkimit Evropian. Dhe jo më larg se sa sot, ministri i Jashtme i Austrisë deklaronte që në 2028 do jetë Mali Zi antar dhe në 2029 duhet të jetë Shqipëria antare e Bashkimit Evropian. Dhe në 2030, në fakt, duhet të jetë Shqipëria vendi i 29 antar i Bashkimit Evropian. Por kjo nuk është vetëm nga ministri i Jashtme i Austrisë, por ka një lëvizje, ka një frym të gjerë. Dhe në tryezën e Bashkimit Evropian ka edhe disa modalitete të reja për integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, plus dhe tre kandidatet e tjerë që janë Moldavia, Ukraina dhe Gjeorgjia. Kini parasysh që në 2020 në miratua metodologjia e re e zgjerimit të Bashkimit Evropian, e paraqitur nga Franca, kështu me radhë, ku u ndryshua nga negociata mbështetur mbi kapituj, por në negociata mbështetur mbi klaster, pra mbi grupe kapitujsh. Tani është propozuar që të ketë një integrim gradual, pra progresiv të vendeve në Bashkimin Evropian. Pra Shqipëria, marrim rastin konkret, nuk do të integrohet e tëra në mënyrë të përnjëhershme, por në mënyrë të fragmentuar dhe progresive. Një propozim apo jo, si është? Një propozim është që për shembull Shqipëria mund të bëhet pjesë e tregut përbashkët ekonomik një herë. Mbasi të bëhet pjesë e tregut përbashkët, vim në momentin e antarësimit të plot në Bashkimin Evropian. Ata që janë pjesë e tregut përbashkët kanë disa benefite dhe detyrime, por nuk kanë drejta politike të votës, pjesëmarrjes në institucionet të Bashkimit Evropian e kështu me radhë. Ka edhe një variant tjetër që kërkon jo integrim, le të themi, sektorial, vertikal si në këtë rast, por integrim horizontal, ku vendet të bëhen pjesë e institucioneve të Bashkimit Evropian në mënyrë graduale, pa patur të drejtën e votës, deri në momentin që të realizohen kushtet për antarësimin e tyre. Me siguri nga tetori do kemi paketën e re të zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe me këtë paketë do përcaktohen disa kritere bazë se si do të procedohet në këtë pikpamje. Por Shqipëria, kush është bëhet mirë nga dy variantet? Më e mira nuk është asnjëra tjetër, më e mira do të ishte integrimi i plot, sepse ekziston rreziku që në moment që bësh pjesë e disa policy area, si quajnë ata, për shembull brenda tregut të përbashkët, mund mbetesh antar i tregut të përbashkët, por antarësimi i plot mund të shtyhet në pafundësi, pra ekziston edhe ky risk. Natyrisht që për Shqipërinë dhe për Malin e Zi, mendohet që mund të ketë një integrim të plot brenda 2030-s, ndërkohë që për vende që kanë problematika politike shumë të rëndësishme dhe këtu bëhet fjalë kryesisht për Ukrainën, sepse Ukraina është vendi kryesor, dhe pastaj për Serbinë, e cila natyrisht që ka probleme në fushën e sigurisë, mbrojtjes, politikës së jashtme me Bashkimin Evropian, këto mbi këta mund të aplikohet pikërisht rregulli i integrimit progresiv gradual në Bashkimin Evropian.
A është e mundshme që brenda 2030-të Shqipëria të antarësohet në pikpamje të plotësimit standardeve natyrisht që jo. Shqipëria nuk ka hapur ende asnjë kapitull, imagjinoni që të hapen të gjitha kapitujt dhe të plotësohen detyrimet të gjitha kapitujve, vetëm në pikpamje teknike është një punë kolosale për Shqipërinë. Dhe unë kam frikë që administrata shqiptare nuk i ka kapacitetet dhe aftësitë e nevojshme për të implementuar të gjitha këto kërkesa në zbatim të standardeve të Bashkimit Evropian. Mendoj një ditë tem që prekë Rama ishte samiti i NATO-s në 2007-ën. Çfarë do thotë për Shqipërinë? Me thënë drejtën nuk ndajt njëjtë mendim me kryeministin për sa i përket rëndësisë. Samitet e NATO-s bëhen në të gjitha vendet anëtare të NATO-s. Do të vinë rreth Shqipërisë po. Kur punoja në agjencitë e sigurisë, kam qenë vetë në disa samite, kam qenë në Bullgari, në Bratislavë kështu me radhë. Pra nuk ka ndonjë domethënie të madhe organizimi një samiti. Kjo tregon që ne jemi një anëtar normal i NATO-s dhe do mirëpresim një samit të NATO-s dhe natyrisht që për vendin është gjë mirë, në pikpamje të diplomacisë publike është një gjë për të vlerësuar, por në pikpamje substanciale nuk do të thonë ndonjë gjë të madhe për Shqipërinë. Mendoj duke ndalur tek situata në rajon, do duhet të ceknim pak disa tema që prekin jo vetëm Shqipërinë, por edhe Kosovën, Serbinë, Bosnën e Hercegovinën. Dhe gjitha këto lidhen me vizitën e drejtorit CIA-s. Çfarë ishte kjo në aspektin diplomatik, kjo lëvizje? Apo nuk ka të bëjë me diplomacinë fare, tu ka përfunduar në fakt diplomacia. Edhe shërbimet sekrete janë pjesë e mjeteve diplomatike. Për aq sa nuk kemi përdorim të dhunës. Të gjitha instrumentet që nuk përfundojnë në përdorimin e dhunës mund të qohen instrumente diplomatike dhe natyrisht edhe vizita e Burns dhe e drejtorit të CIA-s mund të konsiderohet si një vizit me një peshë jashtëzakonisht domethënse, pavarësisht se në Shtetet Bashkuara të Amerikës kemi një situatë të një ngërçi politik për shkak edhe të çfarë po ndodh politikisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nuk është pjesë e bisedës. Por prania e drejtorit të CIA-s në Ballkanin Perëndimor në një moment jashtëzakonisht të rëndësishëm, si sa i përket luftës së Rusisë në Ukrainë, ashtu edhe zhvillimeve të brendshme në Ballkanin Perëndimor është shumë e rëndësishëm. Çfarë ka ndodhur? Cilat janë gjërat kryesore që kanë ndodhur? Një, kemi protestat e mëdhaja në Serbi. Dhe flitet për një revolucion me ngjyrë të mundshëm në Serbi për ndryshimin e regjimit, pra për ndryshimin e Vučićit. Ka patur spekulime të jashtëzakonshme dhe një luftë dezinformimi nga gjitha palët. Njëra palë thotë që është Rusia që po nxit protestat, pala tjetër thotë që është Europa dhe Amerika që po nxit protestat dhe është krijuar një konfuzion i madh. Me siguri që prania e shefit të CIA-s ka të bëj me përcaktimin e qartë të vijës së Shteteve Bashkuara të Amerikës në rastin e këtyre protestave të litiumit, siç quhet, për shkak se protestat janë nxitur nga një kontratë që qeveria e Vučićit bëri me Bashkimin Evropian për hapjen e minerës së litiumit në luginën e Jadarit. Së dyti kemi zhvillimet në Bosnjë, Hercegovinë. Në Bosnjë-Hercegovinë kemi patur gjithmonë zhvillime të trazuara, por së fundmi gjuha separatiste e presidentit të Republikës Srpska Dodik kishte ardhur në një moment kulmor dhe po kalonte ai kishte përcaktuar edhe afate edhe për të zhvilluar një referendum për ripërcaktimin e statusit të Republikës Srpska. Me ardhjen e drejtorit të CIA-s ndryshoi me njëherë retorika dhe ai madje tha që ne nuk kemi kërkuar kurrë që të ndahemi nga Bosnjë-Hercegovina. Mbetet për të parë se si do jetë dinamika e zhvillimeve, por natyrisht që këtë nuk mund ta shohim të pakoordinuar ndërmjet Beogradit dhe Banja Lukës, se pra Dodik dhe Vučić nuk mund të shihen të ndarë nga njëri tjetri, pavarësisht se ka tensione ndërmjet tyre për shkak të qëndrimeve herë të ndryshme në raport me Moskën dhe presidentin Putin. Elementi tretë dhe i rëndësishëm është natyrisht Kosova dhe ne kemi parë përpjekje krejtësisht legjitime normalisht të qeverisë së Kosovës për të hapur urën e ibrit. Por në pikpamje të mesazhit të domethënies, të simbolikës, kjo nuk është thjesht një urë, por është një lloj ribashkimi që Kosova, një lloj shtrirje e sovranitetit të Kosovës mbi një territor i cili de facto nuk kontrollohet nga qeveria e
Kosovës. Dhe në këtë pikpamje, natyrisht që kjo përpjekje e Kosovës është legjitime, por situata është jashtëzakonisht e tensionuar. Dhe në bindjen time, në qoftë se ne do ta faktorizojmë këtë përpjekje të Kosovës në kontekstin kur kemi tensione në Ballkanin Perëndimor dhe veçanërisht në Serbi, kjo do të merrte një dimension tjetër dhe besoj që drejtori CIA-s ka përcaktuar vijat e kuqe, çfarë nuk mund të kaloj qeveria kurti në Kosovë. Por çfarë ka bërë në ndryshim në Kosovë, mendor? Po ka një lloj tërheqje, nuk flitet më për nga i entuziazmi i madh që kishte për hapjen e menjëhershme të urës, vendosjen e afateve për hapjen e saj. Tani kemi një tërheqje, kemi një zbutje, retorika nuk është ajo që ka qenë. Mbetet për të parë se çfarë ka marrë në këmbim kryeministri Kurti. Natyrisht edhe vetë takimi ka rëndësinë e patjetër, se nga shumë kush ai cilsoi nga opozita si personi pa dëshiruar, askush nuk e takonte nga Shtetet Bashkuara, por mentor, fakti që shefi CIA-s mbriti, tregon që ka një situatë jashtë normales në këtë rajonin tonë? Në mënyrë absolute, fakti që kemi një vizit në disa vendet... Se mund të zgjidhej edhe me përmes ambasadorëve, në rrugë diplomatike... Në mojen që një drejtor i shërbimit më të madh të inteligjencës në botë, vjen në tre pika të cilat shihen si pikat më të ndezura në Ballkanin Perëndimor, natyrisht që situata është përtej normales. Nuk është normale, nuk do kishte pse të vinte. Dhe kjo duhet kontekstualizuar edhe në raport me përpjekjet e Rusisë për të tensionuar dhe për të shfrytzuar këtë moment të tensionuar në Ballkan për të dhënë zjarr një konflikti të ri në Ballkanin Perëndimor. Dhe besoj që drejtori i CIA-s e ka përcaktuar në mënyrë të qartë se çfarë është politika e Shteteve Bashkuara të Amerikës në këtë kontekst dhe me siguri që një prej pushteteve më të mëdha që kanë Shteteve Bashkuara të Amerikës, fuqia më e madhe e Shteteve Bashkuara të Amerikës është informacioni. Dhe me siguri që kanë ndarë informacione sensitive me leadershipin e këtyre vendeve, qoftë në formën e shkopit, qoftë në formën e karrotës. Mentor, duke ndarur prapë te rajoni on mësoni Everiu, situata si po e sheh qeverinë e re dhe zhvillimet e tij? Natyrisht që Maqedonia e Veriut në raport me këto tre vende që që përmendëm është në një situatë disi më të stabilizuar. Por prap tensionet veçanërisht rritja e nacionalizmit serbo-maqedonas është një fenomen shqetësues. Dhe më bëri përshtypje sepse edhe ministrja e jashtme e Austrisë për të legjitimuar për ligjur propozimin për antarësimin e Shqipërisë dhe të Malit të Zi brenda 2030-s në Bashkimin Evropian dhe antarësimin gradual progresiv për cilën folëm të vendeve tjera të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor kërkon që të ulen gjasat e rritjes së nacionalizmit në pikërisht në këtë vende. Dhe ne natyrisht që nuk kemi një histori fort pozitive me nacionalizmat ballkanik, të cilat degradojnë në shovinizëm dhe prodhojnë konflikte të cilat pastaj mund të përhapen. E kuptoj, por qeveria e re ka ndonjë vlerësim ose kritikë? Është shumë shpejt për të folur, ende nuk kemi vendimarrje të qarta nga ana e kësaj qeverie. Natyrisht, nëse do ketë nxitje të politikave jo europiane, do ishte shqetësuese dhe do ishte tensionuese edhe në pikpamje të konfliktit ndëretnik. Ka një element që duhet theksuar në Maqedoni. Në fakt, konflikti brenda etnive, është aq i fortë sa ka zbehur edhe konflikti ndëretnik. Nëse do kishim një homogenizim të dyja etnive dhe konflikti brenda etnik do të eliminohej, atëherë konflikti ndëretnik do të ishte i rrezikshëm. Por çdo e keqe ka një të mirë. Pra, duke qenë se shqiptarët brenda vetvetes janë në një tension jashtëzakonisht të madh, po ashtu edhe maqedonësit brenda vetvetes janë në tension të madh, përplasja ndëretnike është e relativizuar deri diku. Mendoj kalojm pak oqeanin, shkojmë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Një koment për Trump Harris. Si po e sheh këtë përballje? Ndryshe. Kemi kaluar nga një situatë ku rruga drejtfitores për Trumpin ishte e sigurt në një situatë ku asgjë nuk është më e sigurt. Dhe gjasat janë rritur për Kamala Harris dhe Tim Walz. Dhe me sa duket,
ka një përparim dhe kjo duket edhe në sondazhe, pra avantazhi i konsiderueshëm që kishte presidenti Trump ndaj presidentit Biden, tani më është zeruar, nuk ekziston dhe në të shumtën e rasteve ka kaluar në avantazh kandidatja Harris. Mm-hmm. Keni parasysh vetëm një gjë që vota popullore nuk përcakton rezultatin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke qenë se është kolegji elektoral ai që zgjedh presidentin. Dhe prandaj kemi edhe ato që quhen shtete battleground, pra ku janë swing states që bëjnë dallimin se kush fiton. Dhe do duhet spari duhet parë se si do ecet në këto shtete që janë shtetet qendrore të betejës dhe në shumicën prej tyre ka kaluar në sipas sondazheve ka kaluar në avantazh Kamala Harris. Por, ideja që Harris ka një avantaj të konsiderueshëm tani më popullor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i mundson asaj fitoren, nuk është i sakt, është i gabuar. Mm. Sepse demokratët në shumicën e zgjedhjeve kanë patur shumicën popullore të votave, por kolegji elektoral është ndërtuar ndryshe për shkak të votës në këto shtete. Pritet për të parë se sa do të rritet avantazhi Harris. Në qoftë se do thellohet avantazhi Harris, atëherë rruga për fitoren e Trump në nëntor do jetë shumë e vështirë. Okej, por lëvizit pak më te, pak më në lindje, shkojmë në konfliktin Izrael-Hamas. E morëm të gjithë botë. E marëm, kemi kohë nga një vit i shkurtër. Zhvillimi po bëhet gati në tetor bëhet një vit nga konflikti ashtu si shpritej Hamasit dhe përhapja e këtij konflikti edhe në zona tjera. Ashtu siç shpritej dhe ashtu siç e kemi thënë. Ai do ishte një konflikt i gjatë, sepse shkalla e rezistencës së Hamasit është e lartë, dhe interesi i Izraelit për ta mbyllur këtë luftë nuk ekziston. Në mënyrë të veçantë interesi i qeverisë së Netanyahut për të gjetur një paqe është pothuajse inekzistent. Madje është bërë e qartë tani më që interesi i tyre është për ta përhapur konfliktin më gjerë, duke bërë edhe vrasjen e shefit të Hamasit pikërisht në Teheran, duke goditur objektiva brenda Libanit e kështu me radhë. Pra, interesi i Netanyahut është që të mos e mbyll konfliktin, përkundrazi ta zgjerojë atë dhe mundësisht të tërheqë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një konflikt i cili nuk është konflikti i Shtetit Bashkuara të Amerikës. Mendur Beqa, shumë faleminderit. Faleminderit për ftesën. Shumë mirë se kishe në studio, të uroj një pasdite të qetë. Edhe juve. Shumë mirë, hapësirë publicitare, rikthehemi sërish.